Shkolla mesme ullet Mati Logoreci në Prizren sot ka shënuar 64 vjetorin e punës së kësaj shkolle, e cila mban emrin e mësuesit të parë të shkollës shqipe në Prizren. Mati Logoreci, më 7 shkurt të vitit 1941, ndëroi jetë, ishte gjuhëtar, historian, mësues, veprimtar i rilindjes, nismëtar për hapjen e shkollës së parë shqipe në Prizren. Mati Logoreci lindi në Shkodër më 10 shkurt 1867. Në moshë të re punoi si ishte gert në shoqërinë tregtare të familjes së vjetër shkodrane Paruca. Emigruar prej kohe në Itali, që dërgoi si llogaritar në Trieste. Atje krahas punës kreu dhe shkollën për mësues, si dhe u diplomua, u kthye menjëherë në Shqipëri dhe u emërua mësuesi i parë në Prizren. Fillimisht në shënimin e 64 vjetorit të sotëm të kësaj shkolle, drejtori i kësaj shkolle, magjistër Hilmi Rexha, i ka folur për suksesin e kësaj shkolle, që ka treguar tash 64 vite. Ai me këtë rast ka folur edhe për projektet infrastrukturore të kësaj shkolle. Është nder për ne të bartim këtë emër dhe detyrë të madhe që ta çojmë më tek këtë trashëgimi. Sot dua ta falenderoj të gjithë mësimdhënësit, ata që punojnë sot dhe ata që dhanë kontributin e tyre ndër vite. Gjithashtu një falënderim të veçantë për nxënësit tanë. Ju jeni zemra kësaj shkolle, arsyeja pse ne punojmë me pasion çdo ditë. Sukseset tuaja janë suksesi ynë. Një falënderim edhe për prindërit që janë bashkëpunëtorët të vazhdueshëm dhe mbështetës të pandalshëm në rrugën e dijes së fëmijëve të tyre. 64 vjet nuk janë vetëm një numër, janë një histori që shkruhet çdo ditë me përpjekjet e secilit prej nesh. Pa përkushtimin tuaj, kjo shkollë nuk do të ishte ajo që është sot. Gjatë këtij viti shkollor, në shkollën tonë kemi bërë disa të arritura. Dua t'i potencoj rregullimi i këndit të lojëra për nxënësit parafillor, këndi i leximit i bibliotekës së shkollës, rregullimi i arkivës së shkollës, risi në këtë vit shkollor, po ashtu është realizimi në secilin fushë të projekteve sipas kurrikula vendore. Po ashtu edhe kemi edhe revistin e 4 në shkollën tonë që është duke realizuar. Dua të ndaj me ju një lajm se këtë vit do të fillojnë punimet për renovimin e tërësishëm të objektit të shkollës për brenda, ku është ndarë edhe kodi buxhetor. Për këtë e falenderojmë komunën e Prizrenit dhe drejtorinë e arsimit në Prizren. Dhe tash më lejoni që të shpreh falënderimet e mia nga kjo fëtore, Këshillin Drejtues, Këshillin e Prindërve, si edhe Këshillin e redaktorëve të revistës së shkollës që mbanin numrin e 4 në gëzuar 64 vjetorin Mati Logoreci. Këtë përvjetor sot e nderuan me pjesëmarrjen e tyre dhe drejtoresha e arsimit në Prizren, Lulieta Veselaj Gutaj dhe zyrtari i lartë i DK-s Rëshit Kushaj, ku me këtë rast drejtoresha Lulieta Veselaj Gutaj ka uruar këtë përvjetor të punës dhe ka kumtuar edhe lajmin e mirë se këtë vit kjo shkollë do të ketë renovim të tërësishëm për të krijuar kushte sa më të mira për mësimdhënësit dhe nxënësit. Ju them që vizitën e parë si drejtoresha e arsimit dhe fjalimin e parë e kam bajt në shkollën e juaj. Dhe e dini mirë, e mbani mend kur e kemi përru sallën e edukatës fizike dhe kemi thonë që do ta bëjmë më të mirën të mundshme për shkollën e juaj. Sepse 64 vite janë vite të përkushtimit, janë vite të dedikimit, profesionalizmit, po sigurisht edhe suksesit. E ky sukses nuk mund të arrihet pa punën e mirë dhe të përbashkët të secilit nga ju që jeni këtu, duke filluar nga mësimdhënësit që me shumë përkushtim e dedikim e asnjëherë pa e marrë atë që e meritojnë, çdo ditë i dedikohen shkollës dhe ju dedikohen fëmijëve. Një falënderim i veçantë për gjithë prindrit për bashkëpunimin e mirë dhe mbështetjen që i jepni komunitetit arsimor dhe ambienteve shkollore. Po gjitha këto, pa një objektiv qartë, pa një strategji qartë të drejtuesve të shkollës, ekipës së tyre nuk do të ishin të mundura. Kështu që të gjithë bashkërisht dhe ne si drejtori e arsimit, duke parë historinë e suksesit të shkollës Mati Logoreci dhe gjitha shkollat në Prizren, jemi kujdes dhe po kujdesmi në çdo cep të Prizrenit të investojmë në infrastrukturë shkollore, po edhe në investimin e zhvillimit profesional të mësimdhënësve dhe stafit tonë përcjellës. Shkolla Mati Logoreci ka bërë investime të dukshme, mirë po këtë vit
do të keni edhe renovimin, do të filloj renovimi i tërësishëm i shkollës, që mësimdhënësve dhe nxënësve të janë t'ju krijojnë kushte edhe më të mira për të nxjerrë suksese edhe më të larta. Po sot këta nxënës hapën edhe ekspozitën e shkollës me punime jashtëzakonisht të bukura, ku profesorën Ver Hoxha, piktor dhe mësimdhënës në këtë shkollë, pohoi se këtu ka nxënës shumë talent e sidomos në art. Kurse po sot ka dalur edhe revista e shkollës Dritë e Editorisë, e cila ka punime të shumta të nxënësve, kurse nxënësit me këtë rast kishin përgatitur një program të pasur me këngë valle në 3 gjuhë, në shqip, turqisht e bosnjakisht. Na të ftoj me punë, lodhje, detyrim